Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim Pasionet e Borës. Receta që do të gatuaj për sot, duke qenë se jemi një ditë para fillimit të muajit të Ramazanit, un kam vendosur që të gatuaj një hallvë tradicionale. Se si gatuhet kjo hallvë dhe sekretet e saj, do t'i shikojmë hapasapi. Ndërkohë, përfitoj nga rasti që t'i uroj të gjithë besimtarët musliman dhe jo vetëm, sidomos ata që agjerojnë, gëzuar muajin e shenjtë të Ramazanit edhe Zoti ja u pranoft agjerimin. Për përgatitjen e kësaj recete na duhen 300 g miell, 350 g sheqer, 100 g gjalp, 40 g vaj lule dielli dhe pak ara, rreth 200 g. Në fakt, ara atë është sipas dëshirës, megjithatë unë më qenë se më ndodhe në shtëpi, preferoj t'ja edhe gjithmonë. Fillimisht ndezim vatrën. Në njën hedhim vajin e lule diellit dhe i shtojmë pak gjalp. Vazhdojmë e të razojmë derisa gjalpit të rejtet. Mielin e edhim pak edhe nga pak. Po i ullë temperaturën, pasi halva nuk do temperaturë shumë të lartë. Do të pishet ta vash a vash. Shtoj sërish pak miell. I shtojmë edhe pak gjalp. I shtojmë edhe pjesën tjetër të gjalpit dhe vazhdojmë të atrazojmë. Duhet të keni shumë kujdes, po shumë kujdes me pjekjen. Nuk duhet të keni temperaturën shumë të lartë, pasi kjo djek mielin edhe merë aromë jo të mirë. Halva duhet të vijë aromën e gjalpit. Unë s'po i hedh më miell. Në fakt, ne në familjen tonë e gatuajmë gjithmonë halvën për netët e mira, sidomos gjatë muajit të Ramazanit. Në fakt, unë personalisht e preferoj halvën me miell orizi në fakt. Recetën e të cilës do t'a sjell njërë tjetër për ju. Besoj brënda këti muaj të shënuar. Për t'a pare dhe të veçantën e saj. Unë preferoj që halvën mos t'a pjek shumë mielli, për shkak se dua që të ruaj aromën e gjalpit dhe jo të marrë aromën e pjekur. Edhe në ngjyrë më pëlqen më tepër kur është pak më çelët se sa e errët. I gjithë sekreti i halvës në fakt është se do pak durim, ose më saktë do shumë durim, sepse do t'i rish te koka edhe të atrazosh për një periudhë të gjatë kohë. Në fakt, kur shikojmë videot, zakonisht në YouTube të përgatitjes së halvës, ne themi që o sa shpejt bëhet, sa shpejt gatuhet, por në fakt nuk është e vërtet. Unë kam pasparë gjyshen kur e gatuante dhe qëndronte për një kohë të gjatë dhe trazonte vazhdimisht deri sa mielli të lëshonte yndyrën.
Unë në fakt kam rreth 20 minuta që po e trazoj, edhe do vazhdoj të atrazoj akoma derisa të marrë edhe pak ngjyrë edhe të ndihet aroma karakteristike e miellit të skuqur me gjalp. Pasti e kemi të razuar vazhdimisht, e kuptojmë që halva është gati, kur fillon e lëshon dhe rëshket nga luka, e provojmë në këtë lloj mënyre. Dhe do fillojmë që t'i hedhim ujin pak e nga pak. Por duhet të keni parasysh që uji duhet t'i jetë i valuar, duhet uji nxehtë. I hedhim nga pak dhe e trazojmë. Ujin gjithmonë ja hedhim duke parë, duke bërë. Vazhdojmë ta përzijem. Kur fillon hallva të bëhet, fillon edhe lëshon nga ena. I shtojmë edhe pak ujë. Unë preferoj që gjithmonë sheqerin hallvës t'ja hedh në fund, për shkak se nuk duaj që të më karamelizohet. Ndërkohë vazhdojmë me procesin e trazimit edhe të pjekjes së hallvës. Ashtu si që ju thash edhe më herët, nuk është aq e thjeshtë në gatim se sa duket. Për përgatis për t'i hedhur sheqerin. Ndërkohë e gjithë shtëpia ka marrë aromë hallve, një aromë karakteristike, shumë të mirë. Filloi edhe sheqeri. E mbuloj të gjithën me sheqerin edhe më pas filloi ta punoj me lungë. Kuptojmë që hallva ka filluar të bëhet, ose është bërë më saktë, në momentin kur lëshohet, edhe duket në këtë lloj mënyre, lëshohet nga ena në të cilën po e gatuani. Do ta lëmë edhe për pak minuta, duke e përzier, edhe më pas do ta servirim. Ndërkohë, unë në këto minuta të fundit, do t'i shtoj edhe arrat, me qënë se unë preferoj ta bëj me arra, edhe vazhdoj ta përzijej. Ja dhe hallva ka përfunduar. Kush dëshiron që ta ketë në ngjyrë më të errët, mund ta lëri edhe pak, po mua më pëlqen në këtë lloj ngjyre dhe do ta hesh nga vatra dhe do ta bëj gati për servirje. Fikim vatra. Si që shikoni, gjithë masa shkëputet nga ena. Pasi hallva është pjekur, unë do ta servir në formën tradicionale që është lugë me lugë, por ju mund të zgjidhni dhe format të tjera. Është në këtë lloj mënyre. Për të gjitha anvisat e reja, të cilat nuk kanë bërë ndonjëherë hall, është kjo forma.
Ja, pra mishi edhe halva është gati. Unë sigurisht që do ta provoj. Është bërë mrekullueshme. Së bashku do të shihemi në recetën e radhës. Edhe një herë gëzuar muajin e madhërueshëm të Ramazanit. Edhe Zoti ju dhënë vetëm të mira dhe begati në familje dhe kudo.